Rodoloje për 50 herë, me qëllim që çfarë ka për mbajtjen e tapon, dërsojmë në solucionin buffer. Pas kësaj, ne bashkojmë tapën me mikropipetën, me epruvetën, dhe fill pas kësaj, ne herim 3 pika në grobzën e plakës plastike. Rreth 15-20 minuta, ne presim që reakcionit të ndodhë dhe kontroli me të në që vasë dhe kemi reakcion pozitiv, kemi testin pozitiv dhe kontroli pozitiv që bërë dy bandë në ngjyrë të kuqe. Mund të kemi pastaj reakcion të letë, reakcion të fort, ose dhe reakcionet false negative. Ka dhe operacionet në vete që cilat janë të pasyruar në protokollin e punës. Kaqë. Thank you.